Nuk do ta besoni një sherr të madh që ka ndodhur mes Sajmir Kodrës dhe juristes Eni Cobani. Të gjithë besoi njihni dhe ato janë mjaft të njohur për publikun shqiptar për rastet që trajtojnë dhe për formatin e emisionit që ato drejtojnë. Sajmir Kodra padyshim që është shumë i njohur në emisionin Investigativ Stop dhe juristja Eni Cobani që ka emisionin e saj tek e dela shqiptare shihemi në gjysh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të dy ata mundohet të bëjnë shumë për sa i përket personave që vinë edhe adresohen tek ta për të bërë publik edhe ngjarjet që atyre u kanë ndodhur. Por, ajo çfarë Sajmir Kodra ka bërë me Eni Cobanin do t'ju habisë të gjithve. Të dy kanë qenë të ftuar në një emision ku kanë folur dhe kanë debatuar me tone të ashpra me njëri tjetrin, ku Sajmiri akuzonte drejt për së drejti juristen Eni Cobani se disa njerëz nuk i kanë ndihmuar ashtu siç ke treguar në televizor. Kështu që tregohu më realiste dhe mundohu t'i bësh të gjithë njësoj. Këtë gjë normalisht që Eni nuk e ka pranuar dhe madje ka thënë se po bën një gabim shumë të madh televiziv. Se po përdor një shpifje, është vepër penale. Ndërkohë që Sajmiri vazhdon me tone akoma më të larta duke thënë që një vajzë më shkrua nga Korça dhe i tregon në rastin ndërkohë që juristja Eni Cobani ndërpret bisedën, është dashur ndërhyrja e moderatorit për të qartësuar të gjithë situatën dhe për të ulur tonet e gjakrave të cilat ishin goxha të larta në ato momente. Por dim të themi që ky debat mes tyre edhe sot e kësaj dite nuk është sheshuar. Thank you.